Po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Me ju në vazhdim. Rezarta Zeka. Kryeministri Albin Kurti ka përuruar aparatin e dytë për rrezatimin e pacientëve të sëmur me kancer në klinikën e onkologjisë. Ai me këtë rast tha se listat e pritjes së pacientëve për t'i marrë shërbimet shëndetësore do të largohen brenda këtij viti. Aparati i cili ka kushtuar rreth 1.500.000 euro është i teknologjisë moderne. Ndërkohë, kryeministri Kurti sot do të qëndroj për vizitë zyrtare në Shkup dhe Tetov. Ai do të merë pjesë në shumë aktivitete, ndërto edhe në promovimin e rrugës që mban emrin e veprimtarit Adem Demaci, si dhe në promovimin e idesë së hapjes së rrugës rajonale që do të rrisë kapacitetet e turizmit malor dhe do të parafroj Tetovën me Prizrenin. Minatorët e Trepqës edhe sot po e vazhdojnë greven për shkak të mos ekzekutimit të pagave në mënyrë të rregullt. Ata edhe dje e kanë bojkotuar punën në të dy ndrrimet, ndërsa përfaqësues të sindikatës së punëtorëve të Trepqës kanë thënë se nuk do ta vazhdojnë punën deri në ekzekutimin e plot të pagave për muajin korrik. Telekomi i Kosovës ka akuzuar sistemin gjyqësor në Kosovë për dështim në adresimin e drejtë dhe ligjor të kontestit të saj me Dardafon. Në reagim thuhet se Telekomi i Kosovës ka paguar shumën prej më shumë se 40 milion euro për Dardafon dhe tani është hera e tretë që gjykata e shkallës së parë është duke vendosur të njëjtin rast. Ambasadori Gjerman në Kosovë, Jon Rode, ka cilësuar si lajmë të mirë regjistrimin e avokatëve kosovar në Gjermani. Rode theksoj se ky hap do të ndimoj që të rritet bashkëpunimi ekonomik ndërmjet dy vendeve. Të paktën 23 ushtarë sirian janë vrarë në një sulm për të cilin janë fajsuar militant të grupit ekstremist ISIS, shkruan Radio Evropa e Lirë. Më shumë se 10 ushtarë të tjerë janë plagosur dhe 10 tjerë besohet se janë të zhdukur. Ky është përshkruar si sulmi më i përgjakshëm që është kryer nga militantët e ISIS-it gjatë këtij viti. Dëgjuat lajmet shkurt, edicionit qendror në orën 16:00.